po kemi në kontinuitet një lëvizje, mund të them, konsultash, dialogimesh, edhe nga niveli i dytë ose i tretë, mes dy shteteve, që realisht sot janë kyçe në marrëdhënie ndërkombëtare dhe përcaktojnë të ardhmen jo vetëm të luftës në Ukrainë, por edhe të gjitha proceseve që kanë të bëjnë me të ardhmen apo rendin e ri ndërkombëtar. Mendoj që Kirill Dimitrov, ish ministri i kulturës dhe i dërguari i Putinit, shkurja ti pas vënies së sanksioneve për Rasia Naft dhe Lukoil, mendoj që flet shumë. Jo vetëm mesazhet të cilat dërgojnë ato kartolinat, ka qenë mund të them simbolika me shokoladën, e cila mendoj që flet shumë për atë se ku rusët dërgojnë, edhe pse amerikanët janë të vetëdijshëm dhe paraprakisht por të informuar mirë për atë levin diplomatik dhe tradicional të diplomacisë ruse, por takimet e tilla në vlugun aktiviteteve anti Rusi që përdoret sidomos me sanksionet, le për të dyshuar nga shumë njerëz që realisht evolimi dhe tërë ajo që nga Alaska dhe deri me kërcënimet me Tomahawk, ndoshta në një farë mënyrë, kjo fundit nuk ka qenë asnjëherë cak i vërtet. Apo, mund të them, ajo që ka mund të përdoret dhe të dërgohet në Ukrainë. Nga se arsyetimet e Trumpit kanë qenë që duhet një stërvitje spakuni vjetore për trupat ukrainase të përdorin Tomahawk. Mirë po, mendoj në aspektin asaj që është pritur që do ndodh një goditje e tillë ose dërgimi i raketave amerikane, që nga fillim ka qenë vetëm një lloj triku për të vërë presion ndaj palës ruse dhe për të afruar sa më shpejt në tavolinën e bisedimeve dhe për të dhënë fund luftës. Mendoj Dimitrov ka dërguar një mesazh që rusët nuk mund të, sipas tij thojza, nuk mund të kërcënohen, janë faktor dhe fjalët e mëdha nga një lider i madh, duket ajo etiketa atje në atë shokoladën e shkruar. Tregojnë dhe parafrazojnë të gjithat proces që rusët janë të vështirë në politikën ndërkombëtare të arrihet një kompromis pa u vlerësuar interesat e tyre. Dhe mendoj që kjo flet shumë që amerikanët dhe vizitat e tilla që bëhen nën kulisat të gjithë mund të them volumit të konfliktit në Ukrainë, tregojnë që ndoshta do kemi shpejt një marrëveshje përmbyllëse mes rusëve dhe amerikanëve për Ukrainën. E kuptoj, dhe që ta zgjatim edhe pak më tej këtë çështje, po diskutohet një version korean për mbylljen e konfliktit në Ukrainë, pra një konflikt i ngrirë, një kufi i militarizuar dhe gjitha, po them, pasojat e një zgjidhjeje të tillë. Çfarë është, po themi, receta koreane për Ukrainën? Me siguri besoj që kjo recetë dhe kjo formulë mund të jetë më afërmenç, nga se në teren dëshirohet të krijohet një situatë faktike. Mendoj që lajmet e fundit tregojnë që unë dyshoj, ndoshta ka qenë tërka aktivitet të merret Pokrovski dhe Kupianski dhe pjesët të përmbyllët të regionit Donetskut dhe komplet me Luhanskën, bazeni i Donbasit. Të dyshoj që ndoshta tëra kjo stërzgjatje në raportet amerikano-ruse ka pas bëj me vije në fronte që përfundimisht të përfundoj komplet Donetsku që në kontrollin rus. Ashtu kështu duket kanë mbetur një 15% të territorit të Donetskut.
nën kontrollin e forcave ukrainase, por është e vështirë që rrethimi të edhe më duket që kanë hyrë në qytetin Pokrovsk, që ka qenë, mund të them, një bastion jashtëzakonisht i fuqishëm për rezistencën dhe për të mbrojtur deri në fund këtë pjesë të Donbasit. Dhe kjo më duket që po shkon në disfavor të ukrainasëve. A mund të ketë ndoshta një para përgatitje, më falni, para planifikim më hershëm që të ndodhë kjo, mund të dyshoj, nga se elementet plasin që, më falni, të gjitha analizat plasin që kemi një situatë që ndoshta edhe tërë ajo që ka ndodhë me caktimin e takimit për Budapesht, është refuzuar në momentin e fundit, sepse dëshirohet të arrihet ndoshta ky qëllim dhe pastaj të krijohet. Të jemi i shkurtër kë modeli korean, sipas gjitha gjasave, ka mundësi të aplikohet edhe në Ukrainë. Bile mendoj që evropianët e preferojnë këtë shumë, sepse mendojnë me ndryshime të ardhshme, me dinamikën rrjedhën e gjithë situatave që mund të vinë edhe brenda Rusisë. Ndonjëherë mendojnë njerë që Rusia do dobësohet në të ardhmen. Unë e droj që do forcohet në të ardhmen. Kjo la vjen. Dhe kjo nuk do mund të jetë ndoshta ai skenari që pritet që mund të bëhet rikthimi atyre territoreve në Ukrainën lidore. Edhe pse ky territor në një farë mënyrë jo vetëm rusofols, por i deklaruar edhe me etni ruse në shumicë do thotë këtyre regioneve. Edhe pse rusishtja dhe mbi 50% nuk folë dashta në tërë Ukrainën. Tregon qartas që momentalisht mund të jetë një vije e tillë që ose paralele që nevojitet ndoshta për një dhënie fund të luftës që mos ndihet legitimiteti i këtyre katër regioneve në ndërkombëtarisht kam fjalën. Ose Ukraina mos hjek dorë nga këto regione, katër regione dhe pastaj në të ardhmen të shpresohet ose përmes tryezës së bisedimeve mas 10-15 viteve të bëhet rikthimi i këtyre territoreve nën sovranitetin ukrainas. Dhe ky mendoj që do jetë ndoshta një skenar, edhe pse Trump dëshiron që ndoshta vjen sidomos centralin bërthamor atje për energji civile në Zaporozhje të jetë nën kontrollin ndoshta të amerikanëve, dhe që do furnizonte të dyja palët. Dhe vija tjetër e fshatat të Dnjepropetrovskit ku kanë hyrë trupat ruse dhe pjesë të Sumit atje dhe Harkivit mund të jenë kompenzim pastaj që si tërheqje dhe gjest thojza shumë i mirë i rusëve për të arritur atë që kanë arritur në gjendjen faktike të re. Mirë, ikim nga Ukraina, shkojmë në Gaza, atje ku duket se nuk është e qartë situata e armëpushimit arritur pak javë më parë me ndërmjetësimin dhe fuqizimin e presidentit Trump, pasi kryeministri Netanyahu ka urdhëruar dje të rinisin bombardimet, po pse e ka bërë ai këtë? Sa e qëndrueshme është një zgjidhje me paqe për Gazën? Duket sikur nuk po përfundon lufta. Fatkeqësisht shifet dhe kanë qenë, më të them, të gjitha ato faktet që kanë folur se armëpushimi në Gaza ose plani Trump do ketë problem të realizohet në teren. Them drejtën, ajo që po ndodh në Gaza është një lloj pabesie jo herës parë, që bëhet nga fuqia që dominon, nga IDF-i izraelit. Sigurisht ata kanë bërë bombardime se dhe pjesën e Rafës dje fuqishëm dhe kanë marrë nga ai që ka qenë, më të them, simboli i tërë këtij terrori që ka ndodhur në Gaza, Benjamin Netanyahu. Mendoj që Izraeli ka menduar që me disa fraksione dhe grupe kolaboracioniste dhe rebele për brenda Gazës, që kanë edhe të kaluar dhe historik kriminal. Për shembull, Abu Shabab është Yasser Abu Shabab është figura që është dënuar për krime. Brenda vetë Gazës dhe është distancim edhe i familjes së tij edhe rrethit të gjerë të kësaj familje, i cili në Rafa dhe Khan Yunus ka aktivitete me 250-300
persona të uniformuar që ushqehet nga IDF Izraelit. Dhe mendoj që prapa nuk ka jetë asnjë front që quhet një front i antiterror, një lloj mini ushtrie ta quaj kështu, paramilitare në pjesën veriore në Gaza, në pjesën atje që afrohet, ata janë më tepër në rreth pikës ku janë forcat e IDF-it Izraelit, sepse në Xhabalia mund të ketë luftime mes këtyre grupeve të Hamasit ose Al-Qasamit me këto grupe të tjera, dhe të cilat më duket është një Hussein al-Stali, pastaj kemi edhe një grupacion tjetër i cili është Mansi, i cili ka qenë pjesë edhe e grupeve të OQP-s në Ramallah, të Fatahit, të pjesës së cilës të krahut politik, të Organizatës për Qëndrimin e Palestinës. Dhe tërë aktivitetin e vetë ka filluar të bërë dhe është hyrë në vallën e shërbimeve të cilat Izraeli përdor për të futur konflikt dhe luftë dhe vrasje për brenda. Dhe kjo, ajo situatë e rëndë mendoj është, pastaj ka marrë me klanin e Rami Hills, quhet një klan familjar, sepse janë fiset të cilat tek arabët, mund të them, ende luajnë një rol të madh, dhe këto fise për momentin mund të shkaktojnë probleme dhe për brenda strukturat administratës së shtetit. Por Gaza është një shembull tipik i tillë, dhe mendoj që goditja e tillë që është bërë dhe kem fazën e dytë, por të Lori mendoj që problematika gjanët në atë se a do jenë turqit në Gaza, kontingenti, dhe mendoj që këto është pika me të cilën Netanyahu, po edhe ministri i mbrojtjes dhe jashtëm Izraelit nuk mund ta gëlltitë dhe të pajtohen asesi. Këto është ajo problemi që ajo në prej në bes turqit me marrëveshjen me Trumpin, do shohim shumë shpejt. Por mendoj që nuk do ketë, që të ketë në lindje të afërt, pa u zgjedhur konflikti izraelito-palestinez është e pabesueshme. Vështirë, fatkeqësisht. Mirë, fatkeqësisht. Dua të zhvendosemi në një tjetër front të mundshëm në Amerikën Latine, sepse duket se po shkohet drejt një përplasje midis Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Venezuelës. Trump dhe Maduro janë afruar, po themi, luftania amerikane pranë brigjeve të Venezuelës, nga ana tjetër ka një mobilizim nga ana e qeverisë Maduros. Po ajo që unë dua të kuptoj është sa reale është mundësia e një përplasjeje, apo duket se jemi në kuadër të propagandës, po themi, nga të dyja palët. Sa reale është mundësia e një lufte, e një intervenimi amerikan në Venezuelë, që patjetër do kishte shumë kosto, dhe kjo duhet thënë, nuk është kaq thjesht të thënë. Jo, sigurisht do kem besoj në takimin Xi Jinping Trump, njëra ndër pikat do jetë edhe Venezuela, sepse ka interesa, ka aksione kinez në Venezuelë. Por ky diell dhe kjo marrëveshje mund të jetë për burimin kryesor, që është, do thotë, rezervat venezueliane për naftën janë hyrë në rangun e nishit në botë. Dhe mendoj që komplet konflikti qëndron, esenca e këtij intervenimi ose largimit e Maduros qëndron këtu. Mendoj që është afruar një solucion nga presidenti i Venezuelës për një periudhë 3 vjeçare, pastaj të vije në shprehje zavens presidenti, që besoj amerikanët kanë refuzuar me automatizëm, sepse ata nuk dëshirojnë të hyjnë, sepse kanë dhënë epitetin që është një qeveri e narko-kartelit së drogës, dhe në nivele kaluar që është terrorizëm, luftë kundër terrorizmit të narkokartelëve të drogës. Dhe kjo mendoj që ka hetuar edhe vetë Maduro, sepse realisht amerikanët mund të kryejnë invazion të shpejt në Caracas dhe të arrijnë që ta hjekun nga pushteti Maduron.
fuqia tillë është tjetërisht serioze dhe bazat amerikane mund të, sidomos ato detare të fuqisë së armatës amerikane, goditjet mund të i bëjnë me shpejtësi të madhe dhe të fuqishme. Por mendoj që ndoshta taktika amerikane është që të nga brenda të krijojnë, sepse besoj që infanteria amerikane dhe njësitë speciale të tyre operojnë në Venezuelë apo në kryeqytetin e Venezuelës, ku mendoj që meqenëse është territori i Venezuelës është sa Gjermania dhe Franca përbashkë. Dhe mendoj që por amerikanët nuk janë të interesuar të hynë shumë në territoret ku nuk është interesi tyre, në male dhe brigjet ku nuk sjell asgjë, për qëllimi është që pushteti apo marrëveshja me Venezuelën të arrihet që Maduro të iket nga pushteti dhe kompanitë amerikane të kenë qasje në resurset e tyre. Kjo bëhe fundit. Tek nafta, sidomos. Po, të nafta, po plasë. Se është vendi me rezervat më të mëdha të naftës të botës. Po, ma të mëdha në botë. Se ka shumë që mendojnë se është Arabia Saudite. Arabia Saudite është e dyta. Jo, nuk është. Po, e vërtet. Është e dyta, pas Venezuelës. Pas Venezuelës. E vërtet, dhe kjo të regon që Amerikanët nuk hynë me trupa dikon ku nuk ka naft, gaz, diamant dhe ari. E vërtet, e vërtet. Dua të flasim edhe për diçka të fundit së bashku, pa të marrë shumë kohë për një çështje e cila fatkeqësisht nuk është mediatizuar ai shumë, sepse vëmendja është më shumë te Izraeli, tek Ukraina, në Amerikë atje me bëmat e Trumpit, por konflikti civil në Sudan është vërtet mjaft i përgjakshëm. Ai ka vite që po ndodh dhe është mediatizuar, po themi, vazhdimisht nga media të ndryshme ndërkombëtare, po unë do doja që të jepnim pak zë edhe në këto minuta të mbetura së bashku. Është një konflikt me motive politike, një konflikt që ka dhe ndërhyrje të huaja, sidomos po themi nga ana e Emirateve të Bashkuara Arabe, nga Abu Dhabi dhe Dubai. E megjithatë ka dhe shumë pasoja në jetë njerëzore. Çfarë mund të themi shkurtimisht për publikun që nuk e di shumë se po themi çfarë mund ndodh realisht në një vend të Afrikës subsahariane, siç është Sudani? Po, o shteti, mund të them, ka qenë shteti më i madh me territor. Në Afrikë, po. Në Afrikë. Dikon llogaritur me ndarjen në vitin 2011 të Sudanit Jugor. Dikon përmi 2.300.000 km². Por sot 2.500.000, po. Po, kjo është do të thotë afër 14 milion banor, ndërsa pjesa e Sudanit e ndarë në vitin 2011 është dikon 12 milion banor, 19.5 milion banor. Por çka është e rëndësishme të thuat që lufta bëhet ekskluziv për ari. Se rezervat e mëdha të arit ka në këtë pjesë. Për arin, jo për naftën. Jo, këtu për naftën, jo. Këtu është... Për arin të më. Çështja e Altanit, si thuhet, e arit, Dukatit. Dhe rezervat e tilla janë jashtëzakonisht të mëdha në Sudan. Dhe pjesa e Darfurit ku është e përqendruar dhe pëllitje më duket është sipas të dhënave të fundit është marrë edhe qyteti Fashir, Al-Fashir, i cili në pjesën e regionit të Darfurit kontrollohet nga forcat që ushqehen nga Emiratet e Bashkuara Arabe. Por është interesant që Emiratet e Bashkuara Arabe përkrajnë Dagan, është, mendoj, Mohamed Hamd Dagani, një generali që ka bashkëpunuar me Burhanin, Abdel Burhanin, i cili udhëheq forcat qeveritare. Pra, kemi nga njëra anë forcat qeveritare dhe nga ana tjetër forcat e këtij generalit, forcat paramilitare. Po, është forca e RAF e cila ka mbështetje të plotë dhe financohet. Bile këtu kanë luajtur rol duket më herët edhe trupa edhe mercenarë rus, sepse Rusia ka interes edhe bile është interesuar të ketë bazë ushtarake në Sudan.